Shqipëria ka nderin të presë për herë dytë stërvitjen më të madhe ushtarake në Europë, Defender Europe 23, dhe ky është një privilegj i posaçëm për forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë, të cilat janë pritëse dhe pjesëmarrëse të kësaj stërvitje, e cila për herë të dytë vë në pah edhe përmirësimin e vazhdueshëm të kapaciteteve tona ushtarake, fal edhe mbështetjes paçmuar të aliatëve tanë Amerikan dhe të aliatëve tjerë të vendeve të Natos. Shqipëria nuk ka qenë kurrë më lartë në nivelin e respektit ndërkombëtar dhe sot e ulur në tryezën e Këshillit Sigurimit, kra për kra me Shtetet e Bashkuara si bashkëpembajtëse për çështjen e Ukrainës, ajo merr një profil dhe një rol që jo vetëm e ngarkon me përgjegjësi të jashtëzakonshme, por edhe vën dukje se çfarë përparimi dhe çfarë pjekurie ka arritur vendi ynë. Zhvillimi i kësaj stërvitje me praninë e trupave shumëkombëtare në drejtimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës është njëkohësisht edhe shprehje e unitetit madh dhe vendosmërisë së palëkundur të të gjithë komunitetit euroatlantik për të mbrojtur me çdo kusht vlerat dhe parimet mbi të cilat ngrihen dhe funksionojnë shoqëritë tona. Kjo stërvitje na rikujton edhe një herë se pavarësisht gjuhës që flasim, pavarësisht flamurit që përfaqësojmë, jemi të lidhur pasgjithshmërisht pikërisht me ato vlera dhe parime, të cilat janë të kërcënuara po njësoj për secilin prej nesh. Dhe prandaj të gjithë bashku jemi të imponuar nga historia jonë dhe nga ardhmëria jonë që të funksionojmë në unitet të plotë. Vitin e shkuar erdhi lajmi i mirë nga komanda e forcave operacionale speciale e Shtetit Bashkuara që operon në Europë për ngritje në Shqipëri të shtabit të bazës forcave operacionale speciale, çka dëshmon edhe njëherë se Shqipëria mbetet jo vetëm një aleat i fort dhe i besueshëm i Shtetit Bashkuara dhe i NATO-s, por në të njëjtën kohë se Shqipëria bëhet hap pas hapi një pikë gjithmonë më e palëvizshme referimi në kontinentin tonë. Me aeroportin e Kuçovës, i cili shpejt do të jetë në funksionim si një bazë e re operacionale e NATO-s, dhe shpresojmë shumë edhe me portin që do të ketë një komponent për të bërë të njëjtën gjë si aeroporti, duke funksionuar si një tjetër bazë operacionale e NATO-s, po këtë herë për forcat detare, ne jemi në kushtet kur mund të themi me plot gojen se një faqe e re e historisë sonë po shkruhet, dhe në këtë faqe të re ne jemi jo vetëm konsumator, por edhe kontributor në këtë aleancë të madhe për të garantuar sigurinë dhe prosperitetin e të gjithë popujve tanë. Me një falënderim të posaçëm për të gjithë ju që jeni angazhuar në këtë stërvitje, dhe natyrisht me një respekt dhe mirënjohje të posaçme për aleatët tanë strategjik, ju uroj të gjithëve çdo të mirë, mbarësi dhe vetëm sukses
në këtë përpjekje të përbashkët për diçka që është shumë më e madhe se ne dhe për diçka pa të cilën ne nuk do të ishim ata që kemi kërkuar gjithmonë të jemi. Faleminderit.